si për rëzik edhe për rajonin? Mm, po, ishe në Prishtin në Cyber Zero Conference dhe më ndaj se aja temi shumë aktuale dhe ka me pas, sidamas, aktualitetet edhe në të ardhmen. Në kena qenë një sëlm të mathë në 2022 në Gosht, kur e, faktikisht e kanë bloku, i kanë bloku tanë institucionesh të tëtnore, kur ka qenë një, një sëlm për cilin thohet se ka qenë sëlm prej Rusis, por nuk ish, a ende nuk ish, nuk arth investigimin në fund, dhe pas te i kena marrë disa masë sa i ta ken një higjienës kibernetike ma të lartë dhe jam shumë krenar se Mali Zinë atë kohë ka mëritë së bashku me një partneritet me Francën dhe Slovenin të kryonjë edhe një qendrën rejonale për cyber security dhe kja ka qenë edhe mesaj i mashtu si shpresoj se edhe njerës prej Kosove, por edhe prej rejonit, prej tanë shteteve në rejon, do të vinë në Podgoriz dhe do të mësojnë, do të shkëmbojnë mendime lidhur me si mi ngritë sigurimin sa i të kënë sa i të kënë digitalizimit në të ardhmen. E se edhe në Shqipri ka pas një sëllë jashtë zakonisht të madhë, por edhe shtetet cilat janë shumë atë pasur, edhe shumë atë zhvillumun nuk janë rezistent da i kësaj kështi. Në asaj që quet luft hibride dhe kryesisht është të se vjen nga shtete si Rusia, por edhe shtetet të tjera që janë armitsore, kryesisht me përëndimin, sa jemi të sëllmuar ne si rajon nga kjo luft hibride ose sa ka? Unë më se jemi shumë të rizikumon, pasi që na nuk kemi, për flasë për malë zi, por nuk më nëjë se si ishtë diçka shumë në edhe në rejonë, nuk kemi asë një protektim transë a i të sa i të kënë, asë digitalizimit, asë nuk kemi një administratë cila ka të baj me një djeni i arë zakonsh me lidhur me këtë qështi. Sa i të kënë në malë zi, na kemi qenë shumë të dopt, edhe më nëjë përsisht flasë shumë haptës, më ndoj se nase e vum në një në si një notë për e një dherin dhejtë, më ndoj se këna qenë një apo dë, pare se ka qenë kësullë, besenjë se tesh jena katër dhe atë të eksisten një shumë hapsire madhe për të jemi edhe të pregadite në sa ma mirë. Por kjo ka me qenë lufta e ardmerisë. Shofim se ka dhe elementa tjerë në, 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 në përfatkeq në, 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 në Ukrajinë, ose në, në, në Izrela dhe në Gaz, por kja ka me qenë lufta e ardmerisë dhe me nëjë se duhemi më përgatishtë sa ma mirë. Kju, naturisht ju mbaj mendë si dikur se të gjithë e pranojnë e keni rëzuar Milo Gjukanovisi nga pushteti pas rëtë 33 vjetës që ka ullhesur her nga pozita e kryeministit, her nga presidentit, për në një faformi jë rëzoj edhe ju nga pushteti, pasi që kishit një qeveri me votat e partijës së ti, DPS, dhe për dhe tash ka një qeveri tjetër. E, cila ishte puna më e madhe që keni bërë ju, përveç që rëzuhat Gjukanu Isin? A dinisi, politika ka, shtu e ka, na, na kena luftu për demokrasia dhe për lirim. Arritja ma madhe ishtë si e kena këthu soverenitetin këtë qytetari malit zi. Ma li zi në historinë e vetë, të me thanë jetën parlamentare e ka fillu me 1905, deri në 2020, kur në historitë të vetë nuk ka nëru pushtetit në zjedhje? Kur? Kur në histori, të me thanë, pse ata zjedhje kanë qenë historike, pasi që njështë për së të pare kanë kuptu se votë të ty në vlenë. E dhe matë ishtë frëmzu qytetari si edhe sëtë votët t'i vlenë dhe kemi pas një qeveri, ma unë tjetër në qeveri, të shë kena fare qeverinë e rejë. Dhe une atë nuk e shopë si një gjatë problematikë.